Ish deputeti Lefter Maliqi ka reaguar ashpër për vendimin e kolegjit zgjedhor që i njohu PD-s së Lulzim Bashës, dy komisioner të KZZ-ve për zgjedhjet në Kukës. Maliqi thotë se me këtë vendim të KQZ-s u tregua hapur bashkëpunimi i ngushtë Rama Basha. Rama Basha si Olio dhe Stelio të pandashëm aleat bashkëpunëtor që në marrëveshjen e 2017-s për të dëmtuar Partinë Demokratike dhe opozitën në tërsi.